יתיון, יתיון, סינופילמה. Tu nisi më trapi kom se liu mi se në shmin. Po që ke, po që ke, hajdi, jepi. Ja pra jemi live këtu me motrën time. Me që nuk morem pjeste për puthen, me nduam që ti futemi botës e muzikas. Është një botë që mua më përthith, më tensionon dhe më ngop. Që të bëmi? Më ngop, më ngop. O ti mos u frif shishale, mi thashe jam po pësysh dhe thashe kam një gjugabim. Ja, ja. Hizi, sa! Që ke nudhmi? Po unë kam harruar mikrofoni. Po hajte mi se kom qunat në studio mi opu dhe laqe. Motra, i nje këta qunat nga e fërtisa. Unë s'para shoqëroj me njërës të pa njohur. A o sa ti shof shkep ti njof mi se i njef gjithë dy njoja. A quna. Ja, motra, ja ku erdhen. Ja, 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 motra, ja. Qa fat, kusht në ka ardhë në studio? Si e, si e, si e, ja, motra, si e, si galove ti. Qa përra? Si galove, si ma. Motra, tu janë ato qunat e tre shedotëse dhe. Na, jo po katër shedotëse, tri dotë. Motra, po pëse tre këta dy janë? Po pra, po këto dy pra, se këto janë qunat e Flori Muma Ngjeshit. Jo, Muma Ngjeshit, Muma Jesit me së në fund. A, shu, në fund. O qunat e Flori këtu ta Ngjeshit, si është ba? Bja, po se kemi babë. Po që babi thumi? Po a jeni qunat e ti pra, apo nga kanë adresuar gabim? O putevaqe, Flori është patronajisti, a kuptom po, kjo është Klajdi, Bruno dhe Mirë Vafi. A shumë. Bota, për shka e keni ardhë sot? Jo, ma që mami s'kemi atë në studio. A, po, im fali, atë qunin e mamit, këtu e keni? S'kemi në qunë mamin, e ku di unë shkete? Po, pra, jo, ma fitova, këtu është... A, po, ikme, fitoj dhe ikme. Po, qura, ne kemi ardhur të ndjeki mandra. Duam të bëhemi këngëtare. Në ndihmoni domë. Si, nuk kam pas fiksim, si mos ndihmoni. Po, qa thua ti, po, kur së është bërë këngëtare, mos ndihmoni mikrofoni. Izisa! Po unë prandaj kam ardhur pra të provohem. Po ju siguroj që kam për t'ju lënë të magnetua. Po me gjithë gjithë këtë vetë besim timi. Po mua thirë së më shdë rast. Qyqe, zotin. Po ti tjetë rastie se ti më duke shpë me eksperiencë, besë. Si me menti? Po, unë vitë mjafto të hapë gojën, si ju li me gojë hapë. Po. Nuk e diskutoj, se diskutoj asë. Shtu që magnet lute me qështë me zi po të shofë. O, vjen keqë. Në gjoj pak si të këndosh. A, e, se profesionistë, në vjen keqë. A i dhe nga Moskozeli, dy më të mirë që ka Shqipëria. Të ndimoj pak afro, pak tu, edhe fatje. E po. Kemi dhe gati. E shu, motra mos më zhgënje. Jo, nuk zhgënje. Motra për që ndrohu. Me frimë thell. E shu. Përpishu një ta merë morizoni këtë moment. Pak ma, pak ma, pak ma, pak ma. Hajtë motra mos më zhgënje, jepi. Refla, muri të përbashku. Me një dëshim. Dhe një, që, ujëm. Ingeti as drejni parëm. Atje duke u pesku. Të lidhim be. Shpa, ti hama. Po, gotë qështë. Po, që të bumi, që të bumi. Po, shqiponjë në dy krenarë. Po, qështë e ju më shqiponjë si zorë, rujtimi si fut me këshme e. A i më tëre, kush të kam su këtë kongë mi? Po, kush e këndon një? Ua? Po, këse e këndon këngëtari imi preferuar? Në kush me? Lulzim Basha. A, për qenë ke pas ke zhjetur kryptar fitus. Po, me kryptar fitus, hajde këne, hajde këne. Që të provojmë vetë ashtë. Opa. Më duke të shë përgatitëm.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Clara. Happy birthday to you. Eu por exemplo o canto de Tinder. Xuxa, estou a pôr no refrém. Ah, se é tipo mais duas refrém. Pô, pô. Ai, de ti a nir, deixa eu. Não querem saber, eles é fora em cada ponto. Tipo, mir na hipi microfone teatro, sai se que isto é eco. Urdra. Ia, ia, ia. Chefe, mutra. Ia, urdra. Ia, pô. Mutra com nisso de que. Pô, por classe a doer, se andou, está já lorão. Ahá, mia. Më fort, më fort. Është vetëm mikrofoni, po ju nuk jeni për këtë punë, goca. Nuk jeni për këtë punë. Kemi edhe regjistrim në Tiranë Studio, kemi njerëz që presin. Motra. A ta bëni dyshe kështu, domethënë ta majmë mes e ne ta bëjmë të dyja. Po vërtet se po e ndjeva që vetëm mirë të dyja. Nivelin e shansi fundi, lutem se kemi edhe orare të tjera, kemi edhe. Më duket shumë serioz ky mua. Më duket se rrimë këta të fortë. Po çe të fortë, ai vesh me Artyla Toski ndihmë se ke pa ti më çfarë puta vaçi jemi. Kaluat shumë edhe talë. Të lutem, Kledi, ajde pak a mund se unë ka pas fiksim gjithë jetën. Po, po, pa dala. Po, unë vetëm ty të shof. A mund, a do ma, këno shi qika të kom në funit. Po, pa tjetër, me shumë grecimi. Të lutem. Zemër. Po, e mund me shikë të që. Me më shkatru, e me më lëndu. Asu s'ka me ta kalu. Me më shkatru, e me më lëndu. Si do jesh gjithmonë e para. O, ku shkatro ty me se të rindërto mutra jote në planin e rindërtimit. Me të të tërmejt. Se po qami, se po qami. Po të qukë futë. Po qaj për brunën, mutra. Po pëse mi? Se i ka dal boja nga rënja e flokve. Po si e këshumi. Po si ja. Po si fia flokut. Bruno si jemi, o zot qenë për qenë për qenë për qenë për qenë. A mërë mërë zot i madhe shumë. Mosa, të ndaj me njën, të lutëm të shumë. Mirë, të shiklajdi të lutem. Qarë do bëje ti që ti mushe me njën dy femrave si puna jonë për shemë. A, po në nga korë që a kemi pak të veçantë me procedurë të gjatë. A, është artist. Do vija poshë balkonit. A, është artist. Me një kitarë në dorë. A, është artist. Në ora 6 e gjysë, më s'ka problemin, letisht e ditë. Do prisja deri natën sa të dini njët. A, është artist. Të ditë e hena, pa jo hena e plot. A, është artist. Më kupton dhe pasaj me kitarë në dorë do këndoja. Se do ti dua, ti dua, ti dua. Ato dy syçka ti bash falmi mua. Më falë, ga qita orë të vishë tjere? 12 natës. Dëmë 12 natës. Natë me 12. Dëmë me 12, tuk nuk poshtë? 3 orë. E që bu dalë me ashenësojnë, hype maro punë cipër. 3 orë poshtë vishë. E tre orë ka arë Gjigu 4 herë, ka arë dhe nga ka zonë Gjigu në me. Vazhdo pra me Gjigu në qatë. Po që frimë zimi me amë. Po nuk bëjmë vubu këto gjera, të shimë një këtë. E, po ti të shqipajet me kërë jemë sukë, kush ju vjemë studio. Po, po. A mo se po erë dhe me, ju në jemë në majër, ashtu. E pa në majër, me përplas. Gota, fundimisht më mirë të hamë në i pizë. Talem, nuk bëni për këngëtare. Këngëtare jo. Si zbënd, na ip dhe i mundë si njerë, se masë nuk boshi mikrofonat, a keni na i mikrofon tjetër? Një erë tjetër të shqipni që të të bëndë. Në zekëm shumë. Po të amë mikrofonat dhe në qatëm. Kam në i pisë, me që do pisën t'i zemë? Unë e dua pisën teta margarita, ose në qofë se nuk keni, e dua proshut kërpudh, po pa kërpudha. Unë të në të zidhë është më të mirë, motra, jam i sigurt. Unë e du me salam. Me salam, e di regu që të me e këllë e tej. Po që të ati, ja, urdo, ja. Edhe unë ashtu me do. Si ta doni, ku e doni, urdo, modra. Okej, po shërri më rapsh mërë, këthe u para mërë ta unë. Hajde, mërë. Je mësuar me Gjiku ti. Hajde mu të të mili me refren mu të raga. Ja mu të një koreografi të më fërë. Hajde, jepi. Hajde. Jeti nga djata. Ok, mi shumë të filma. Hopa.